Artiola Huli feston 5 vjet suksese në Shopping for Luxury. 5 vite më parë, një grua shqiptare nga New Yorku e ktheu dashurinë e saj për modën e markave të njohura në një biznes të vërtetë. Sot, Artiola Huli, themeluese e Shopping for Luxury, feston 5 vjet që prej krijimit të markës së saj, duke transformuar mënyrën se si gratë e përjetojnë stilin, duke bashkuar elegancën evropiane me fuqinë e blerjeve të mençura autentike. Platforma e saj Shopping for Luxury ka krijuar një audiencë besnike mes grave që kërkojnë modele origjinale nga markat më të njohura si Prada, Gucci, YSL, Dior, Bottega Veneta, pa çmimet e larta të dyqaneve. Çdo artikull zgjidhet, verifikohet dhe stilizohet me kujdes nga dikush që jeton me modën, por nuk lejon që ajo të përcaktojë atë. Nuk ka bërë thjesht me shitjen e markave të njohura, ka të bëjë me faktin që të gjithë kanë qasje në uljet dhe outletet që këto marka ofrojnë. Ne bëjmë gjithë punën e vështirë gjatë procesit të kërkimit dhe përzgjedhjes, në mënyrë që klientët tanë mund të blejnë produkte luksoze me çmime më të ulta nga komoditeti i shtëpive të tyre. Gjatë këtyre 5 viteve, biznesi i saj është rritur nga një nismë e vogël në një shtëpi në një butik digital në klientën në Shtetet e Bashkuara, në Evropë. Më gjerë, ajo ka ndërtuar këtë platformë mbi transparencën, besimin dhe shijen.